Qyteti Vlorës është ronditur mbrëmjen e së mërkurës nga një ekzekutim mafioz me armë zjarri. Drejtori operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike Roland Saliu dhe një biznesmen i njohur në qytetin e Vlorës Erven Hyseni u qelluan me breshëri automatiku teksa pinin kafe në verandën e lokalit të këtij të fundit. Nga dështënat, Saliu gjeti vdekje në vend, ndërsa pronari Hotel Vlorës dhe televizionit Vlora Channel Erven Hyseni humbi jetën më vonë në spital si pasojë plagëve të rënda. Në një komunikat për shty, policia e Vlorës ka bërë me dije se rreth orës 19:40 në sheshin e Flamurit është qelluar me armë zjarri në drejtim të një lokali. Përpastaj kanë mbetur të vdekur dy shtetas, Roland Saliu, drejtori OSHE dhe Erven Hyseni, i cili ka ndruar jetë disa minuta më pas në spitali rajonal të Vlorës, thuhet në komunikatën e policisë. Por cila është dinamika e ngjarjes? Dyshohet se kreu i OSHE mund të ketë qenë viktime rastësishme. Së bashku me Hysenin kanë qenë duke pirë kafe në tavolinën e lokalit në pronësi të Hysenit. Në këtë moment ka ardhur një mjet me xhamat e errët dhe ka ndaluar duke shtënë me automatik. Blut kanë ngritur pika e kontrollit në qytet me qëllim identifikimin dhe kapjen e autorëve. Grupi hetimor në vendngjarje ka kryer veprimet e mëdhenjshme procedurale. Ndërkohë një orë pas vrasjes së dyfish në Vlorë, policia bën me dije se në afërsi të Panajas, pranë mbikalimit është konstatuar një mjet tip BMW me targ AA 348, i cili kishte marrë flak. Për shkak të ndëryrjes së zjarrfikses është bërë mundur shuarja e flakëve të zjarrit dhe përpasoi mjeti është dëmtuar pjesërisht. Dyshohet se mund të ketë lidhjen me vrasjen, thon Blut, të cilët po punojnë për dokumentimin e plot të ngjarjes. Policia ndërkohë ka shoqëruar 20 persona në lidhje me vrasjen e pasdites së të mërkurës, ku mbetën viktimë drejtori OSHE Roland Saliu dhe drejtori i televizionit lokal Vlora Channel Erven Hyseni. Ende nuk ka zyrtarisht një pistë të qartë të hetimeve, ndërsa janë marrë në pyetje edhe dëshmitar nga vendi i ngjarjes. Policia ka sekuestruar dhe kamerat e sigurisë për të hedhur dritë mbi zbardhjen e kësaj ngjarjeje. Autorët kanë qelluar me breshëri kalashnikovi nga një automjet i cili është afruar pranë tyre. Burime nga policia bëjnë me dije se autorët pas krimit kanë kaluar nga rruga Muze për të dalë më tej drejt qytetit dhe më pas kanë dalë në autostradë aty ku kanë ndjekur dhe automjetin. Ajo çka po hetohet nga policia është e shkuara Erven Hysenit, i cili mund të ketë pasur përfshirje në konflikte të vjetra. Ndërkohë familjarët kanë përcjellë për në banesën e fundit Roland Saliun në një ceremoni mortore në orën 14 dhe një orë më vonë për në banesën e fundit Erven Hysenin.